Impresionuar me demokracinë dhe lirinë e Kosovës, është shprehur ish komandanti suprem i forcave aleate të NATO-s në Kosovë, generali amerikan Wesley Clark. Njeriu kyç gjatë bombardimeve kundër caqeve serbe më 1999 po qëndron në një vizitë zyrtare në Kosovë, ku është pritur mendërime të larta ushtarake nga ministri i mbrojtjes Armand Mehaj. Generali Clark u shpreh i lumtur që ndodhet për vizitë në Kosovë, duke thënë se shpreson që të rritet prosperiteti ekonomik. I'm very impressed. Ndihem impresionuar. Gjatë këtyre viteve kam përcjell progresin e Kosovës dhe është një arritje mbreslënëse në demokraci e liri. Shpresoj që do të ngritet edhe prosperiteti ekonomik për qytetarët e Kosovës. Ata janë shembull për të gjithë botën, para se çfarë mund të bëjë vendosmëria për demokracinë në një kombi. Kurse ministri i mbrojtjes Armand Mehaj ka thënë se generali Clark ka rolin kyç në çlirimin dhe lirinë e Kosovës. Në shenjë mirënjohje, Mehaj ka thënë se qendrën e studimeve universitare të FSK-s e ka emëruar Wesley Clark. Ai ka thënë se integrimi në NATO dhe dërgimi i trupave jashtë vendit janë qëllimet kryesore. Përndirët e generalit, historik, do të emëroj shkollën tonë të oficerve, shkollën me prestigjize të Forcës Sigurisë Kosovës, qendrën e studime universitare me emrin Qendra e Studime Universitare Wesley Clark. E vizitën e Clark në Kosovë ka komentuar edhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić. Në një prononcim për media, Vučić ka thënë se nuk ja ka frikën ushtrisë së Kosovës. Nëse doni të thoni se ata do të krijojnë një ushtri të fortë që mund të rrezikojë Serbinë, është shumë e dobët në krahasim me tonën. Ata kanë fuqi njerëzore, por vetëm kaq. Ne po ecim përpara dhe çdo situatë jo stabile do të largojë investitorët. E kjo është gjëja më e rëndësishme për ne. Generali amerikan është pritur në takim edhe nga ministrja e punëve të jashtme, Donika Gërvalla, si dhe liderët e tjerë të vendit.